293 ishte burgosur politik kanë marrë dëmshpërblimet e tyre sipas ligjit të miratuar në kuvent në korrik të këtij viti, ku përparësi ju jepet ishte dënuarve që janë ende gjallë. Nga ky kës janë shpërndar rreth 344 milion lekë. Ministri i Mirëqenies Sociale dhe Rinis tha se deri në fund të këtij viti do të dëmshpërblehen rreth 2700 ishte burgosur të cilët jetojnë. Dhe vjen mirë që Parlamenti i Shqipërisë, edhe pse me keqardhje që opozita nuk kishte për të votuar këtë ligj të arsyeshëm për të përndjekurit, më vjen mirë që Parlamenti e kaloi me një shumicë të jashtëzakonshme. 41 persona përfitojnë që këtë javë dhe deri në fund vitit ne jemi gati që të disbursojmë rreth 15 milion dollar për 2700 persona që janë të mbetur gjallë. Çka do të nënkuptonte që shumë prej tyre do kishin mundësi të gëzonin dëmshpërblimin që shoqëria dhe shteti shqiptar u detyrohet, duke filluar që nga ky vit dhe brenda vitit të tretë nga ky ligj ose viti i fundit i mandatit ton, ne kemi likuiduar 100% të gjithë personat që janë gjallë. Ministri Velia sqaroi se vetëm 1300 persona kanë sjell llogari bankare aktive, ndërsa ftoi përfituesit e tjerë të sjellin certifikata dhe numrin e llogarive bankare. Velia i bëri të ditur se qeveria po përgatit dhe një vendim për të zeruar të gjitha tarifat për fëmijët të ishte burgosurve që do të vijojnë shkollën. I pranishëm në takim drejtori i Institutit për Integrimin e ishte përndjekurve politik Bilal Kola tha se qeveria po dëshmon gatishmërinë për t'i dhënë fund kalvarit të ishte burgosurve politik me dëmshpërblimin e tyre të plot brenda mandatit.